89% e banorëve të Maqedonisë së Veriut jetojnë në shtëpi të tyre. Pronësia e shtëpisë është një pjesë e rëndësishme e jetës së shumë njerëzve, duke ofruar stabilitet, siguri dhe ndjenjën e përkatësisë. Këto të dhëna janë publikuar nga portali LandGaze, i cili gjithashtu vlerëson se në Evropë normat e pronësisë së shtëpive ndryshojnë gjeshëm midis vendeve. Sipas të dhënave, disa vende kanë një përqindje të lartë të pronarëve të shtëpive, ndërsa të tjerët kanë një përqindje më të lartë të qiramarrësve. Pronësia e shtëpisë është më e zakonshme në Evropën lindore se sa në Evropën perëndimore. Në vende si Kosova, 97.8%, Shqipëria, 96.3% dhe Rumania, 95.3%, Gjermania, 49.1% dhe Zvicra, 42.2%, kanë norma më të ulta të pronësisë së banesave në Evropë. Këto janë të vetmen vende ku pronarët e shtëpive janë pakicë. Një nga faktorët e mundshëm që ndikon në normat e pronësisë së banesave në Evropë është disponueshmëria e banesave të përballueshme. Në disa vende si Gjermania dhe Zvicra, kostot e strehimit janë relativisht të larta, duke e bërë të vështirë për shumë njerëz blerjen e një shtëpie. Në të kundërtën, në vende të tjera si Bullgaria dhe Rumania, strehimi është shumë i përballueshëm, kështu që zotrimi i një shtëpie është më i aksesueshëm për një numër më të madh njerëzish. Njerëzit në rajon preferojnë të jetojnë në shtëpitë e tyre për dallim të popullsisë në Evropën perëndimore, të cilët më shpesh vendosen për strehim me qira.